Komuna e Farkës në tre mandate qeverisëse është drejtuar nga Fatbart Plaku. Kjo komun ka në territorin e saj 8 fshatra dhe një administrat me rreth 22 punonjës, ku 25 janë punonjës stabil, ndërsa pjesa tjetër janë me kontratë shërbimesh. Gjatë kohës që Fatbart Plaku ka qenë në krye të kësaj komune, në pjesën më të madhe të kohës, fondet nga buxheti i shtetit kanë munguar. Vetëm gjatë dy viteve të fundit, si pasoj e rritjes të fondeve, janë bërë edhe një sër investimesh. Kështu janë hapur një sër rrugësh të reja. Po thuaj se kanë mbaruar gjysma e punës në rrugën që lidh lagjen Myllbathore me rrugën nacionale, e cila ka një gjatësi prej 2 km dhe gjerësi 9 metra. Rruga Queen Park, shkolla filore me gjatësi 2 km, për të cilën janë investuar 40 milion lek. Investimet janë bërë në të gjitha sferat publike, si në turizëm, arsim, shëndetësi, ujësielsa, si dhe në elektrifikimin e komunës. Në ndërtim vazhdon të jetë shkolla e re nënvjeçare në Lundër, e cila do të jetë një ndërtesë dykatëshe me 16 klasa si dhe një sipërfaqe obori prej 4000 metra katror. Trualli i kësaj shkolle është blerë me fondet e komunës, ndërsa ngritja e saj financohet nga Ministria e Arsimit. Në projekt ndërtimi janë dhe kopshti i vilave, një projekt turistik i cili po ndërtohet në Lundër. Gjithashtu janë në proces ndërtimi edhe 4 uralitse në Lundër, në lagjen Dollash dhe në Daijas. Këto do të jenë brenda parametrave bashkohor dhe me afat përfundimi një vit. Komuna e Farkës jashtë juridiksionit të saj ka ndërtuar edhe mjaft linja tensioni në përfshatra. Një investim i rëndësishëm është bërë edhe në furnizimin e fshatrave me ujë të pishëm. Kështu kanë mbaruar ndërtimi depozitës së ujit në park me kapacitet 250 metra kub, e cila furnizon parkun e madh dhe parkun e vogël. Ky projekt është realizuar me fonde të komunës. Një komunë me një kryetar ambicioz për të ndërtuar gjithçka moderne. Çdo ditë në komunën e Farkës punohet për të siguruar një jetë më të mirë, me hapa të sigurt drejt së ardhmes, drejt investimeve pafund. Atëherë ndodhemi në komunën e Farkës, jemi këtu me kryetarin e kësaj komune, zotin Fatbart Plakun. Atëherë zoti Plakun, ç'mund na thoni sa kohë keni që drejtoni këtë komunë? Në krye të komunës së Farkës kam rreth 10 vjet. Është fundi i mandatit të tretë që qeverisim, që drejtojmë. A ka pasur investime në komunën tuaj gjatë kohës së mandatit tuaj dhe kush ka qenë burimi i financimit në këtë komunë dhe si janë përdorur këto fonde në qoftë se ka pasur gjithmonë? Gjatë kësaj periudhe mund të them që në vitet e para, domethënë, procesi investimeve kanë qenë në nivelin 0 ose shumë të vogla dhe nga fundi i mandatit të parë, në fillimin e mandatit të dytë, niveli të ardhurave, domethënë si komunë, erdhi duke u rritur. Kryesisht, burimet e financimit ka qenë taksat vendore, është grumbullimi i taksave vendore në komunën tonë. Shumë pak kemi pasur mbështetje nga buxheti i shtetit, pasi është fakt që unë jam përfaqësues i një force të djathtë i Partisë Demokratike dhe qeverisja për 8 vitet e kaluara ka qenë e majt dhe mbështetja ka qenë pothuajse zero ose shumë pak. Ç'mund të na thoni mbi ecurinë e punimeve gjatë mandatit tuaj? Si që thash, dhe më thonë, kryesisht në komunën e Farkës janë kryer investime me fonde nga vetë komuna. Normalisht është një procedurë ligjore që përcaktohen prioritetet në bazë të konsultimeve me banorët. Paraqitet projekti i këtyre investimeve dhe këtyre prioriteteve në këshillin e komunës dhe masi përcaktohet renditja dhe prioriteti, bëhet miratimi i fondeve përkatëse në këshillin e komunës sipas projekteve që ne paraqesim. Aktualisht në komunën tonë janë bërë goxha investime, pothuajse në të gjitha fushat, si në infrastrukturën rrugore, në drejtim të furnizimit me ujë të pishëm, në zgjidhjen dhe largimin e ujërave të zeza, në pastrimin e mbeturinave në përfshatra. Është investuar shumë goxha të thosh edhe në fushën e keshit, në vendosjen e disa gabinave elektrike dhe rrjeteve shpërndarëse të tensionit mesëm apo të ulët. Është investuar në arsim, në shëndetësi, pothuajse në të gjitha fushat që janë më të prekshme dhe më të rëndësishme për komunitetin. Për sa i përket ecurisë punimeve, domethënë çdo punë ka një procedurë të caktuar që në fazën e tenderimit shpallet firma fituese për një projekt
lidhet një kontratë dhe mrena afati të kësaj kontratë dhe në hënë mbyllet punimi. Mund përmend me 10 punë të realizuar gjatë viteve, por po ndalim kryesisht në investimin e vitit fundit në cilin jemi, ku do të theksohet dhe në fushën e infrastrukturës rrugore, po bëjmë një investim me një vlerë rreth 70 milion lektoreja në Selit, mbi shkollën Kristal, rrugën paralel me Unazën në projekt, dhe që rrethon tërë kodrën, cilë është ndërtuar me godina 5-6 kate, deri në 8 kate, ku ka munguar totalisht infrastruktura deri në këto momente, pasi ka qenë të një shërë midis bashkisë Tiranës dhe komunës Fargës për teritoret në këtë zonë, ku kryetari bashkisë Edi Rama, dhe më thonë, me forca politore, donte ta merrte në varësi dhe këtë zonë, pasi ishte e vetme zonë që kishë mbetur e virgjër, e pasër, e gjelbërt, dhe donte ta kishte dhe këtë pjesë të teritorit bashkisë që ta administrante vetë. Përfundimisht, mas ndarjes dhe mbyllës së sherrëve para 2 vitesh, filloi puna për studimin urbanistik të asaj zone problematike dhe filloi edhe puna për investimet. Dhe fakti i investimit në këtë rrugë që përfshin ujësjellësin, kanalizimin e ureve të zeza, asfaltimin, trotuaret, ndriçimin, gjelbrimin, është një tregues që komuna më njëherë ka hedhur vëmendjen e duhur në këtë zonë. Ky investim në këtë teritor është në mesin e punimeve. Normal kuptohet, kemi pasur probleme me disa familje për zjerimin, për shëmbjet e morave rrethuese, pasi dihen vështirësitë të kësaj natyre, por po ndjekim hapat ligjore, domethënë, njëkohësisht edhe shpronësimet aty ku nuk ka mirëkuptim, por që në pjesën ndërmuese kemi gjetur mirëkuptim me banorët, të cilët me dëshirë pranojnë domethënë të tërhiqen nga një pjesë e sipërfaqes tyre. Dhe po vazhdon puna për sistemimin dhe për asfaltimin e asaj zone. Investim tjetër, dhe më thonë me vlerë dhe me shumë rëndësi, është segmenti rrugës që fillon për tek thesës Lundrës, rruga Queen Park, fshati Mjull Bathore, me një gjatësi rreth 1.6 km, me një fond rreth 40 milion lektoreja, i cili edhe këtu përfshihen pothuajse gjithë si infrastrukturën në toksore, kanalizimi ureve të zeza, linja ujësjellësit dhe asfaltimi rrugës, në nivel trotuarësh me zhavor, të cilët nuk përfshihen në këtë fazë të investimit, por do jenë një fazë tjetër bashkë me ndryshimin dhe gjelbërimin e rrugës, rrugë me parametra dhe me standarde bashkëkohore. Tjetër investim është investimi në rrugën nga reparti helikopterave, apo më thellë nga një lagje fshatit Fargë Madhe Sheler, drejt uzinës traktori, një rrugë me një gjatësi rreth 2 km, që filloi si një lloj bashkëpunimi me komunën e Dajtit, pasi pjesa dërmuese e kësaj rruge është në territorin e komunës së Dajtit. Por që ata për mungesë fondesh nuk kanë filluar realizimin. Ne kemi filluar investimin në fazën në pjesën e parë, në këtë gjatësi për 2 km, pra me një financim për rreth 40 milion lekësh të reja. Është mbyllur kontrata, firma ka filluar punimet dhe u punohet me mjaft cilësi. Rruga po zgjerohet në parametra, domethënë që vetë zona vetë banorët nuk e kanë noshta imagjinuar që do kishte këto parametra. Investim tjetër përveç kësaj rruge është segmenti rrugës nga ish krimbi Mdafshit, pra pak mbi spitalin e sanatoriumit, është pjesa ku përfundon në territorin e bashkisë, përgjatë bregut të rezervuarit Fargës, me një gjatësi rreth 3.5 km, ku po punon në firma Salilari, me një vlerë rreth 70 milion lekë të reja, rrugë e cila përfshin kanalizimin e ureve të zeza, të bardha, trotuaret, pjesërisht ndriçimin, rrugë me parametra, do të thënë 6 metra gjerësi, mjaft e mirë dhe mjaft funksionale për periudhën aktuale. Përveç këtyre, do të përmend edhe një segment të rrugës që kemi në një fshat në afërsi të fshatit Fargë e Vogël, pra fshati i ri që quhet, që është një gjatësi rreth 700 metra, e cila do asfaltohet, rrugë e hapur më shumë për të sistemuar një zonë të re të populluar nga banorët të ardhur nga kryesisht nga zonat veriore të vendit, zonë e cila
është investuar dhe janë zgjidhur sistemimi urave të zeza, po punohet për t'i quar përfundimisht ujin e pishëm, dhe së fundi edhe sistemimi dhe asfaltimi i segmentit rrugor, një zgjidhje një herë mirë dhe infrastrukturën kryesore në këtë zonë. Përveç investimeve në fushën e sistemit rrugëve, unë do të thoja si një investim tepër të rëndësishëm që ka realizuar Komuna e Farkës, është investimi në fushën e ujësjellësave. Po thuj se zë një peshë po kaq të madhe sa shkanë zënë dhe investimet në sistemin e rrugëve dhe të kanalizimit të urat zeza. Kemi realizuar një sër investimesh në ujësjellës, me gjithë se kemi patur probleme goxha dhe vazhdojmë të kemi me ndërmarrjen e ujësjellësit të qytetit, nga ku edhe marrim burimin e pikën e lidhjes po themi të ujit, përsëri vazhdojmë të investojmë për të zgjidhur përfundimisht furnizimin me ujë të pishëm të banorëve të komunës së Farkës. Mund të them me bindje se kemi realizuar mbi 80% të furnizimit të gjithë banorëve me ujë të pishëm, kryesisht ujë nga uji i Selitës dhe nga uji i Gurrës dhe i Priskës. Dhe aktualisht po punojmë për të realizuar të fazat e fundit që janë vendosja e sahatëve ose aparatëve matës, domethënë që edhe banorët të paguajnë atë që ka përdorojnë. Kjo në dëdëroj që të kërkonim një zgjidhje tjetër dhe të bërë një investim po thuj se të ri, një devo prej 300 m3 kubësh me një sistem pompimi, me linja të reja dhe duke shfrytëzuar detin shpërndarës aktual që ka ky fshat. Pun ditësh, dhe më thonë të gjithë to edhe që në vetë vete ka të regusit bazë dhe zonimin funksional, qëfar është zonë për ndërtim, qëfar është zonë që do jetë e mbrojtur, që do ngjetet e gjerbur, çfarë zonë ekonomike që do përdoret për prodhim me bujqësore, çfarë janë pasqyra ujore, kush është sistemi rrugor, sistemi kanalizimeve, si do zgjidhet furnizimi me energji elektrike. Në të gjitha këto në bashkëpunim me institucionet përkatëse, siç kanë qenë Keshi, Ujësjellësi apo edhe më gjerë, me oponenca të qarta nga Instituti Urbanistikës, Ministria e Bujqësisë, e Mjedisit, e gjithçka. Do përfitoja nga rasti, domethënë që të kishim një mbështetje sa më të gjerë në këtë drejtim, edhe nga policia e ndërtimit apo dhe struktura të tjera, pasi është e pamundur parandalimi i ndërtimeve pa leje në këtë zonë. Zonë që mund ta themi bindje është një nga zonat më të bukura dhe më të mira aktualisht në jo vetëm Tiranë, por edhe më gjerë, gjithë Shqipërinë, e cila kërkon vëmendjen edhe të autoriteteve të tjera apo edhe organeve të policisë së ndërtimit e më gjerë. Pastaj investimet do ketë në fushën e arsimit, në shëndetësi, domethënë për të përmirësuar dhe për të rritur edhe kapacitetet e këtyre ambienteve shkollore që kemi. Linjat e telefonisë janë instaluar, po instalohen një firmë dytë krahas atyre që do. Domethënë janë investime që kanë filluar prej kohësh dhe pothuajse janë në procesin e realizimit dhe drejt përfundimit.